Po gipa vlla, deputet, çka kishe bo? E? Gip. A qumil. Gip. Çka kishe bo ti vlla? Deputet. Po. I kisha marrë dy bume, plastikës, mi tut. A për vëtën një a i gjujt, a? Po. Ishin tërë, a? Ishin tërë, bre. A po të pëlqen e kush që ty gip? A? Në parlament, a po ta mushin synin, a? A si joni hiqa? Mirë, nuk ka keq. Po, a? Po. Okej, okay. të bo shtu në kohë... Duhet mi, mi shti, do duhet mi shumu. Në kohë të lirë, shaj të bo si gip. Urna? Si gip. Pi mati rrugë. Po. Po, ne. Nej. Nej. Pa martu. Pa, shi në kafe, që të... Që dikush pa që ti kafe, dikush i birë, dikush i asi. Bërë që shkoj i përqafi një si, një një mi Po një madhe, van të rrogës me përqaf, po pra. S'ka shku me në kurrë me hinë punë, gipa. Urna? Me hinë punë, kurrë. Për 300 euro të mëllajtë në më punë? Qysh pa punë, me majta? Ja, po më fëndale. Jo, ma vish veta, gip. Ha, luk, luk, për djallë. Po, vlla. Qysh e këmë hangër për gjallë? Po, pra, dhe të hec. Të hec, me. E pse, e pse ki stilin kështu gipa e hap sytë, që është i rrita? Të ka hije. Ma thua sa në Gjakovë je konë, gjithë. Bën be. Po, shpesh, të dy sy. Në eri, bën. Faleminderit shumë. Që mirë njës. E, që e sës. A e, të Po jo, ka dalë, ku i ka të bëshë?